Tani mos më thuni, jo po spiun, se do dale dhe thot më ka spiunu. Shkon komisariat. Për kokë çunit më vdek Denaro tani do ikin komisariat. Ere. Më vdek Denaro tani në komisariat policisë. Do i them apel, bëj apel policisë, unë do vetëmbrohem. Po më kërcënojnë grun shtatzan, shi çka kanë bë. E kanë bë, po më kërcënojnë për ditë, që videot ka gruaja ankth me gjithë psikologe me vete. Do më thoni ju spiun. Po, për grun time shtatzan spiun bëhem, edhe mbyll isha qi për fëmin tim dhe për grun tim. Dakor? Dhe do ta denoncoj për ankth, siç kanë bë shumë e shumë njerëz tjerë denoncime për ankth. Sa ai nuk është bëj po bëj unë ankth se kam unë. Ka ankth gruaja ime, o femra ajo. A kupton? E kanë trem. Se normal femra burr tremet. Edhe unë si kozak shkoj bëj denoncim për ankth Xhemal Lukës dhe motrës Xhemal Lukës që gjun me pagesë. Motra Xhemal Lukës, policia e shtetit gjun me pagesë. Është i femër që gjun me lek. Grupi strukturum femër. Ka dhe grup strukturum i strukturuar femra. Nuk ka, a u lodhe, thot njëri. Pa i ka qifsha rëp në pillë ty, u lodha. U lodhe ti, a u lodha unë. Kar. Dhe